Kur jemi te poligamia e profetit Muhammed dhe martesa e tij me Aishën, profeti Muhammed po është të vërtet është martuar me 12 gra gjatë jetës së tij. Mirë po në mesën e këtyn e 12 grave, vetëm një ka qenë martes për dashuri, martesa e ti me Khatijgjen, Aleha Selam. Gjash martesa tjera, ajo me Sevdan, Hafsa, Zeynepi, Umu Selemia, Umu Habibia edhe Mejmunia, E martesa me këto ka qenë për shkak se ato kanë qenë gratë veja dhe të divorcuame, edhe të shkreta. E Muhamedi alayhis salam i ka marr ato në shtëpinë e tij dhe i ka mbrojt. Dy martesa tjera janë propozuar dhe janë kërkuar nga vet gratë, siç kemi rastin e Safisë dhe Zejnebit. Dy martesa tjera do të krijonin aleanca familjare dhe politike me një njefis tjetër, siç ishte rasti me Aishën dhe Xuhrejin. Një martesë Maria Kopte ishte një sklave që ishte dërgua profetit Muhammed nga krye për shkopi i Aleksandris. Gjithashtu nëse shikoni uh, serialin Game of Thrones, do të kuptoni se si martesat në Arabinë e shekullit 7. misht të dashur, nuk kanë qenë shumë martesa romantike, pra nuk ka të pas aty të bëj me romans, e as me dëshira seksuale. Bëj fjallë për ndërtimin e aleoncave, bashkimin e kloneve, forcimin e besnikrive fisnore, edhe gjithashtu sielin e grave të pambrojtura në mbrojten e liderve të fuqishëm. Ndërsa, kur jemi të miti popullor i martesës e profetit Muhammed me Aishën, shkurtimisht themi se ajo nuk kishte 6 vjeqë kur u martu me profetin Muhammed. Ka gojdhane se ajo ka qenë 9 vjeqë, disa tjerë thonë se ajo është 12 Mirë po, analiza ma e sakt e burimeve historike të regon se ajo ishte mes 14 edhe 16 kur është fejua. Provat historike kur të shqyrtohen si një eterë. Sigjerojnë se ajshja kalin 4 vjetë para se Muhammedit të fillon të misionin e ti profetik. Dhe ishte martua me profetin me iniciativen e babës saj e bubekrit në vitin e 10 të misionit profetik. Pra ishte fejua e në vitin 620. E në atë ku ajo ishte 14 vjetë, pra 4 vjet kalin para se Muhammedit a.s. mi arë shpalja, dhe tek masi që ka arë shpalja profetit Muhammed, 10 vjet është feju me ta, pra 10 plus 4, 14 vjetë, është fejua në vitin 620 pas krishtit, është fejua në moshen 14 vjeqë. Ndërsa, në moshën 16 deri 18 e ka konsumuar martesë, pra ka qenë data e martesës, gjithsesi viti 624 pas Krishtit. Dhe kjo ka qenë një moshë normale për martes në atë kohë. E që shhojsh po i mohan hadithet e Buhariot edhe të muslimit. O me shdashun. Në Buhari dhe muslim, sa her kemi thonë, ka hadithet gabim e shumë të dopta e disa të shpifu në kretë. Sa për informatë, sikur Buhariun edhe muslimin, neve kemi parafërësisht edhe 400 koleksion e tjera të hadithit. Pra nuk egzistën vetëm Buhariu, sikur Buhariu dashun meq, janë edhe 400 e ma shumë libra tjera të hadithit edhe historisë islame, që janë munduë me imledhë hadithet e profetit Muhammed. Buhariu kam ledhë as 5% e hadithetve që egzistojnë si pas një verifikimi, ka dikun parafrësisht 15 milion hadithe që, që, që jenë dhe figurojnë në këto, në këto, në këto, koleksione. Edhe kur jemi të Buhariu, që shkojë në Buhari ka hadithe të dopta, 200 djetarë, eminente, të vetë fushës të hadithi, duke fillua prej Malikut, Shafiut, Ahmedit, Jahaj Ibn Sa'il Katanit, Abdurrahman Ibn Mehdiut, vetë imam Buhariu i ka dopsu disa hadithën mëslim, Pastaj Ebu Hatim Razi, Ebu Zura Ar Razi kanë kanë dobësuar shumë hadithe në Buhari dhe Muslim. Ebu Davudi nuk i ka pranuar disa hadithe që i ka pranuar Buhariu dhe Muslimi. Pastaj Nesaiu, Tirmidhiu, Khalali, Ibn Khuzaimah, Ibn Hibani, Ibn Abi Hatim, sa e sa dietar eminent prej kohës klasike të vjetër, deri në kohën bashkëkohore, deri te uh, eh, Ahmedi edhe Abdullah edhe Abdul Aziz Ghimari deri te Sheikh Albani jon shqiptar e Shoaib Arnauti e uh, eh, edhe kta dietar bashkuar kan dobsuar disa hadithe te Buhari dhe Muslim Çe po marr vesh ni shembull për ata që e, eh, ju intereson. Në Buhari dhe Muslim për shembull, i ki tre transmetime që flasin se në çmosh ka ndruar jet profeti Muhammed. Ne transmitim thëtë, profeti Muhammed ka vdek në moshën gjardhët djeqare. Tjetëri thëtë gjardhët e një vjeqë. Transmitim i tre thëtë, profeti Muhammed ka ndru në moshën gjardhët e tri vjeqë. Tash, logikisht, dy prej që ty në transmitimeve gjithë që i me kanë gabim edhe të pavërteta. Po, më buhari më stimë janë pavërteta, sepse një njeri në gjenje normale nuk mundet me vdek ma shumë se një herë. E si kjo shambull ki me djetra, para mendojeni? ata raporterat e hadithit ja kanë huq datës se kur ka vdik dhe profeti Muhammed, e lenë e mos se kur është martua. Pse për thamë këto sepse, në kohën e kalume, i kanë kushtuar në si vdekje se një personalitetit madhë historik, e nuk i kanë kushtuar në si shumë kur ka lindë, edhe kur është martu me një, me një gru për i grave të tina. Pra, para mendoj, Transmetuesit e hadithit nuk janë pajtuar rreth vdekjes profetit Muhammed. Kur kanë rruajtur jetë, a edhe kur është shku te Zoti, a xhar 10, a xhar 10, a xhar 3, tri këto transmetime i kin Buhari dhe Muslim. Tash cila është e vërteta? Nëse e pranojmë çdo hadith që janë Buhari i Muslim, na bim kontradikta logjike, na bim absurditete pa pa kapërcyeshme. Ne do të flasim më gjithsesi rreth martesave të profetit Muhammed dhe martesën e profetit Muhammed me Aisha në veçanti. Dhe do të sharojmë argumentet në mënyrë të detajizume në tjera, por ka sa i përket kësaj teme shkurtimisht.